Drejtimi I të rinjve të Teutës tashmë I është besuar një emri të njohur të futbollit dursake pikërisht Lutfi Sejdinit. Ishtë futbolisti Teutës në vitet 80 I cili vjen në këtë detyr, duke zëvëndësuar trajnerin italian Gino Gargano, që prej muajt nëntor të vitit I kaluar ishte në krye të rinjve dursake. Në fakt, Lutfi Sejdini edhe më parë ka qenë pjesë e Akademisë Teutës, ku ka drejtuar disa ekipe të grumoshave të ndryshme, ku para se të vinte në këtë detyr, ka drejtuar edhe ekipin e grumoshës nën 15 vjeç. Në një prononcim të tij për televizionin Adrianet, Lutfi Sejdini shprehet se skuadra ka futbollist mjaft cilësor, ku me disa prej tyre ka punuar edhe më parë si trajner në grumoshat e vogla, ndërkohë që shprehet optimist për të ardhmen e kësaj skuadre. Ne kemi qenë gjithmonë tek Akademia Teutës, kemi vite që jemi këtu dhe punojmë me moshat. Unë kam pas fatin, kam punu me moshat 17 vjeçare, edhe ke ekipi trive. Ky brez, që u këthujmë ke ekipi I trive, ky brez ka qenë grupi jon me u 17-ën. Ka qenë një ekip shumë I mirë, përveç mungesave që ka një 3-4 lojtarë, që ka një jashtë shtetit, gjithë grupi tjetër është në ekip. Çfarë premton ky ekip? A kemi futbolist cilësor? Tu kemi 5-6 futbolist e janë shumë cilësor. Mund të jenë nga lojtarët më të mirë të klubeve këtu, se I njohim shumë mirë këto moshat, I njohim shumë mirë në për futbolistët e Vllaznisë, Partizanit, Shkodrës, që mani çik për lojtar. Ekipi jon ka lojtar shumë të mirë cilësor. Vetëm duhet të çik disiplina dhe edhe stërvitja çik më e mirë. Si shikoni vazhdimin e kampionatit nga ana e Teutës? A ka një objektiv Teuta e trinjve? Objektivi jonë është të hymke në play-off, në 4 që më të mirë. Dhe themi se dhe të arrim. Ndërkohë, në krahë të ti, si pjesë e stafi teknik do tjetë edhe një tjetër emër I njohur I futbollit dursak, ishë për tjerë I shquar I Teutës në vitet 90, Gjevair Kaplani. Aktualisht, pas 19 javëve kampionat, të rinjit e Teutës e rendite në vend të 5 me 29 pikë të grumbulluara. Ndeshja e radhës për këtë ekip do tjetë ajo kundër Vlorës, që do të luhet të dielën në aneksin qendror pranë stadiumit Niko Dovana.